Ndremjeda. Pranvera. Jeni lodhë dan dyshet shkreta, je molis, i ziu bylbyl. Ah, pushonin streku e gjeta, pushon kopsht të nja i zëmbyl. Mbi krat tuj prej dhena shtjera, ju pranverën në prut ktej, shplodhni ju pra dan dyshet mira, ri bylbyl, lulzim që kthej. Se që i pru prej malit ullet, e tan fushës ushqimin ep, e nën borë po shpërthejn lullet, por si fmi që zbulohen djep. Fladi let me vab dashniet, puthi pëmën gemp për gemp, u zgju e pëma e që prej shijet, buloj mbarë në përkop shtem. Në i bri votrës, njeri myket, vrapo bulk ku punat thret, tu i vru fushën, ka bër lyket, lyp mu vue për lavër të vetë.